Në lejsh të rinjt nuk humbin kohë pas teknologjisë. Por ndryshe nga e përgjithshmja, ata po jepen pas leximit. Sfida e tyre është numri i librave të lexuar. Sonita Duraku ka lexuar mesatarisht një libër çdo 4 ditë. Edhe pse punon çdo ditë, ajo nuk e shmang librin pasi gjen veten ndërsa lexon, por nuk mendon se është e veçantë, edhe pse ka lexuar plot 87 libra. Sonita është e vlerësuar nga biblioteka Gjergj Fishta në Lezhë me çmimin e lexuesës më të mirë. Lexoj sepse aty gjej botën time. Aty është qetësia ime. E ndi veten krejt mirë aty. Më mirë sa në telefon, rrjete sociale. Leximin e ka nisur gjatë verës, por Besalda Osmani, kjo vajzë vogël, surprizon kur thot numrin e librave të lexuar deri më tani, e jo më kot. Është lexuesja më e mirë për kategorinë të vegjëlve dhe thot se ndihet mirë. Afërsisht 65. 65? Po. Libra? Nga vera dhe tani? Po. Dhe si ndjeni tani që keni lexuar kaq shumë? Shumë mirë. Të tjerë lexues të bibliotekës së Lezhës janë vlerësuar si lexues të zellshëm, dhe kjo sepse për ta është tepër e rëndësishme të përjetojnë librin. E zëshme jo vetëm numri, 70-80, po atë numër që ke ledzu, atë numër të adish me shpirt, me menje dhe kur të flasë është pisë gjithë thush, kam ledzu kesh libra, po kam ledzu këtë libër dhe kam stu këtë gjopë për jati libri. Në shtetë në shkollë, gjithë kam. Ini e lumtur që ini vlerësuar për një ledzuës e zëshme, do të thyrë një rekordin tënë? Po. Edukimi në ledzim është sfidë. Ndaj përgjegjësia e bibliotekës në Lezhë, Suhela Bala, thotë se duhet të mbetet i rëndësishëm kultivimi i kësaj ndjenje, dhe përpjekja për të qenë një lexues i mirë është përpjekja më e madhe sot. E rëndësishme mbetet që të kultivohet kjo ndjenjë, sepse ne duhet të mbërrim që të edukojmë të gjithë secili pritshmëritë për shpërblimin e një përpjekje. Biblioteka e Lezhës numëron 1400 lexues të regjistruar në sallat e saj, ndërsa 1200 janë lexuesit e bibliotekës së lëvizshme, 4 herë më shumë se 2 vite më parë, dhe kjo është një tendencë sërish në rritje.